Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Ja, përse duhet të ani hithrën, shëron këto gjatë së mundje nga të cilët vuajnë shumica e shqiptarve. Nuk ka e lachmë natural më të mirë se sa hithra e re. Hithra është e pasur me vitaminën A, vitaminën B2, C, D dhe K dhe përmballën ndushqyesë të tilla si antioksidantë dhe aminoacide dhe klorofil. Gjithashtu është një burim i mirë i kalciumit, kaliumit, jodit, manganit, madje dhe i hekurit. Hithra konsiderohet si mbretëresha e bimëve miksore. Nëse keni ndonjë problem me urinimin, gurët në veshka, probleme me kyçet, Hithra do ju ndihmojë dhe përveç kësaj, ka vetë të mirë antiinflamatore, analgjezike, anti problemeve dhe muskulare të zemrës dhe gjithashtu mund të lektesohje edhe problemet të tjera të organizmit. Kur mblidhet ithra, siguroni që do vishni dore e zambritëse. Pastaj, i prist një maja të ithrave të reja me një thiket të mbrekhtë ose me gërshër. E vendos një ithrat e mbledhura në një shport të të thurur mirë. Nëse jeni digur nga ithrat, kopshtarët sugjerojnë të aplikoni në lëkurën të uaj një pastë të bërë me sot buke dhe ujë. Pas disa minutash, dhimbja e shkaktuar nga reagimi i thrës, do të shduket në mënyrë të menjërshme dhe gjithashtu edhe skuqa do të reduktohet në mundësi maksimale. Pregatitja e ushqimin nga i thra bërë në këtë mënyrë. Para se të pregatis një i thrën, duhet të derni uje të valët mbi të që të mos djegë. Pas ta e pregatis një mëtej si pas recetës që keni dëshirë. To janë në disa ide të thjeshta dhe të shkëllqyhera, si të përdoni hithrën e re, të rifreskoni me në në tuaj dhe të përmirsoni gjithashtu shëndeti. Hithrën e re mund të përdoni edhe si një ilaq. Mënyra më e mirë për të bërë qa hithre është të zhysh një hithrën në një kavanoz me ujtë ngrohtë në mbrëmje. E lini tëftohet pastaj dhe vendos një kavanozi në frigorifer brenda natës. E kuloni qajnë të nesmen dhe pijen mund të konsumoni kur të doni. Nëse dëshironi mund të vendosti mjalt në qaj për të ambëlsuar dhe për të rritur vlerat e saj. Hithra mund të përdoret për bukurin dhe për shëndetin. Për të bërë vaj hithre, bushni një kavanoz me të reja të hithre sëre edhe hidni si për tyre vaj u liri ose kokosi. E bëll një kavanozin pasta e lini në një vënd me djevë. E shkund një kavanozin që do të pasta e lini në djevë për 20 ditë të tjera para përdorimet e kulloni vajn dhe vendos një në lëkurë si pas nevojës, disa herë në ditë në mënyrë që të lehtësoni edhe ekzemat e lëkurës. Ithra është një bime cila ka përdorime mjekësore dhe përban një pastrues të shkelqueshën për organizmin, në qovët se mere në filim të pranverës është shumë e mirë që të përdoret edhe si zarzava. Përbërsit, istamin, acid formik, acid kolin, serotonin, Mineralet, vitaminë A, B dhe C janë të larmishme të hithra. Gjithashtu ajo ka veprim astrigent, diuretik, tonifikues, ushqyves, ndalon hemoragjin, stimulon qarkullimin, ul nivelin në sheqerin në gjak, nëzit edhe rridhjen në e qumshti. Hithra merë minerale nga toka kur përfshiet hekuri dhe pjesa e saj është një tonik shumë i mirë në trajtimin anemis me përqindjet e lartë të përmban vitaminën C, që bënd të përthithni më shumë nga zora dhe shumë elemente të tjerë. Ajo pastron acidin urik nga qarkullimi dhe është shumë e mirë dhe përdoret edhe në rastin e artritit dhe gjithashtu ndihmonë në ndalimin e hemoragjive. Hithrat ndjegjim për shkak të histaminës, që përmbajnë edhe acidit formik. Rënja hithrat zakonisht është përdorë si balsam për flokët, por studimet e fundit ka në të se një kontrolu e si mirë është edhe për problemet e prostatës. Prandaj mund të përdorni edhe qajin e gjithëve të jithrës për të përfituar në maksimum këto vlera. Qaj i gjithëve të jithrës meret për të stimuluar qarkullimin e gjaku dhe për të pastruar gjakun, artritin, rheumatizmën dhe ekzema. Gjithashtu nëse nuk e preferoni qajin, mund të përdorni edhe kompresën me ithra. Njom një një leckë me lëngë të jithrës dhe vendost një mbi kyqe, sidomos në kyqe e intura dhe ato ku keni artrit dhe probleme të shjatikut. Kjo recetë do të vijë në ndihme në mënyrë të me dhe do të lektësojë problemin tuaj të, të romatizmës, madje do ju ofru një lektësime dhe ndaj problemeve të shjatikut. Me këto përdorime që do të keni nga benefitet që do ju ja po hithra, do të jetë shumë e lehte që ajo të përfshirë në recetat të ndryshme ushqimore, ma dhe dhe si një trajtues ideal për problemet që i kanonsen organizmit dhe shëndetit tuaj. Gjithashtu me lëngun e nëzirë dhe disinfektuesin e hithrës mund të bëni edhe shpëllarje në plakve të djegura, pizkimeve të insekteve dhe plakve të tjera të infektuara. Zjeni komplet bimën dhe pini lëngun për të kuruara në minë. Thitheni me hundë të plurin e bimës që të përdojni për të ndaluar gjak derdin nga hunda. Kompresa dhe dëkotimi i rënjës përdojnë për të shpëllar flokët në rast të zbokthit dhe të rënjës e tyre. Andaj mos guroni që ta përdojni hitërë në trajtimin e problemit të uaj edhe për të rritur funksionet të uaja. Pas ta dy këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Ajo të përvëllon që në preken e parë, po pavarësisht drithërimës, është e pamundur të heqës dorë për saj. Në vendin tonë përdorimet më të shpeshta i gjeni në mbushin e gatimeve të bërekut, por edhe të zjerës si salat. Hithrat janë përdorur për shekuish edhe për të kuruar simptomat të allergjive, dhe ato të, të shkaktuara nga poleni edhe nga pluri. Hithra është a që mirë sa që praktikisht mund të qoj në falimentimin e farmacive. Ajo që duhet të dini është të se në luftën kundra allergjive, të gjitha i lache shëqërojnë me efektet të shumë të anësore. Ndërsa ithra jo vetëm që nuk ka asë një efekt anësor, por edhe do t'ja përfitime të t'jera shëndetësore. Ithra është një bimë përëmtuese në trajtimin e sëmundjes e Alzheimerit, artritit, astmës, bronkitit, gurve në veshka, madje dhe të sklerozës. Për më tepër ithra përdoret për të luftuar zbokëthin dhe për të iqur qafën i, i e në tepërt nga flokët. Sot, në vendet Baltike, hithra njeci një bimë medicinale për sëmundjet e prostatës dhe përdore gjërëstisht në pregatitjen e shumë i lacheve, sidomos kundër inflamacioneve. Në shtetet e bashkuarat Amerikës, gjethet e hithrës përdore në shumë më mirë për sëmundjet e rheumatizmës, artritit, tensionit të lartë, të gjakut dhe alergjive. Rënjët e hithrave përdore në dhe sikur naturale për rënjën e flokut, cikleve femërore, hemoraide dhe ekzema. Nëse vendosë një ithrë në gishta ose në zonat të tjera të prekura nga artriti, dhimbjet mund të qetësohen dhejrë në 85%. Si që mund të akeni kuptuar, përfitimet që vinë nga ithrëja në shumë të mëdha, sa vështirë mund të renditen të gjitha në një copë letër. Ithra ka benefite shumë të mdhaja, mërën shëndetin e tiroideve, shpretkës dhe pankreasit, shkatron krimat e zorve dhe parazitëve, dikmonë në trajtimin e sëmundjëve të dhe së të tira që mund të godasin sistemin nervor. Duke u përdorë si një larës goje, ajo do të mbrojë zmaltin e dhëmbëve nga problemet e shumëta. Ndihmo në së mundit gastrointestinale, ma dhe lehtës shumë problemin e kostipacionit dhe diare. Shëron nga iftohti, minimizon të vjellat, redukton rezikun e tumoreve të prostatës, zvogëlon inflamacionin, dalon gjakderdhjen, ndihmon me së mundit respiratore në kurimin e tyre, ul tensionin e lartë të gjakut, shkatron gurët në veshka dhe ndihmon në shkarkimin e ujrave të tepër. Çliron nga simptomat menstruale dhe ndihmon në frymëmarrje dhe dhimbje të barkut si pasojë e menstruacioneve. Jep forcë fetusit të nëna shtatzana dhe ndihmon në prodhimin e qumshtit për gratë lehona. Ajo ndihmon me diabetin, lufton alergjin, hithra të çliron edhe nga simptomat e artritit, stimulon sistemin limfatik dhe fuqizon gjithashtu sistemin të uaj imunitar. Mjafton të zjeni hithrat nuj të vluar dhe lëngun të konsumoni gjdo di. Me gjithat të përpara se të bëni këtë, duhet të konsultojni me një mjek sepse hithra mund të ndikoj të një sër i lachesh. Êshtë të provuar që nëse jeni duke me ar për diabetin dhe pini lëng hithre, atër nivelli rakjeve të zemrës, tensionit të gjaku dhe sheqenave në gjak, do të ulet në djeshëm. Gjithashtu duhet të dini se serotonina është nautrët transmitu e si një urë të ithra që mund të kombinuat edhe me kimikatët të tira dhe të funksionoj si i rritu prandaj bëni kujdes në prekin e parë të ithrës nga lëkura juaj. Pasit atë gjonit këtë video, dë juftuja të i bëni të like, dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tuk.